Kontrolli i lartë i shtetit ka zbuluar shkelje me 12 miliona euro në ndërtimin e heceve dhe të minjerave në Shqipëri. Por pavarësisht se AKBN ka vepruar duke zbuluar shkeljet, edhe para auditimit rezulton se është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, nuk ka vepruar. Më konkretisht, në monitorimin e kontratave koncensionare për ndërtimin e hidrocentraleve, në vitin 2019 deri në 2021, janë vendosur penalitete në vlerën 23 miliard lek. Për këtë është njoftuar ministria, madje duke janë darë si pas çdo kontrate koncensionare. Kësaj shumë i shtohet edhe dëmi nga ndryshimi sasisë së prodhuar të energjisë elektrike, përpasoj mungesën e përfitimit buxhetor prej 15 milion lekësh. Por audituesit shtojnë se mos ekzekutimi i penaliteteve përveç të ardhurave të munguara për buxhetin e shtetit nuk nxit koncesionarët për të aktivizuar burimet. Por edhe në minjera situata nuk është shumë më ndryshe. Audituesit kanë vënë re se ka një rritje të sasive të kromeve të varfra dhe koncentrateve të kromit të përpunuara në fabrikat e pasturimit, ku numri i tyre ka arritur në 17. Por ata nuk janë përfshirë asnjëherë në skemën e inspektimit, duke vepruar kështu në kundërshtim me kërkesat e në përcaktimet ligjore. Por ajo çfarë është më shqetësuese është se kompanitë e shfrytëzimit nuk kanë bërë pagesën e garancive financiare vjetore të përcaktuara për riabilitimin mjedisor të zonës. Kjo nuk sjell vetëm dëme në buxhet, por edhe pamundësi nga bashkitë për të investuar në riabilitimin e sipërfaqeve të tokës, për të mbjellë pemë që do të pastrojnë ajrin duke ofruar kushte më të mira jetese.